ne kemi qenë optimist dhe kemi dëshiruar arritjen e një koalicioni. Këto e kemi pritur që të arrijet para mbajtjes së seancës konstituive. Deklaratat pas mbledhjes kryesisë, dhe më thonë ishin ato që i kam pa edhe shqyqusit, kështu që shumë shpejt do të kuptojmë edhe për vimin. A mund të jep një mendim sa i përket ofertës së LDK-së, e cila thotë që le ta mbështesin vetëvendosja postën e presidentit që i takon LDK-së dhe ne, kur të vije koha që të zgjidhet presidenti në vitin 2021, do t'ja japin një ministri. Është një ofertë e pranueshme për juve? Mendoj që ne i kemi diskutuar të gjitha opcionet deri në kohën e nevojshme para konstituimit të kuvendit. Oferta e fundit, gjithsesi propozimi i fundit në ditën e sotme në orën 12, nuk ka pas mundësi që të shqyrtohet seriozisht. Ne kemi pritur që gjithçka të përfundojmë ashtu siç që kemi premtuar dhe qytetarëve para datës 23, në mënyrë, domethënë deri në datën 24, në mënyrë që gjatë ditës së djeshme të aprovohet gjithçka edhe në Këshillin tonë të përgjithshëm dhe në organet e lëvizjes vetëvendosje. Me qenë se kjo nuk është arrit, atëherë kemi ardhur në një situatë ku, si qeni në njëri, kryetari Kurti ka njoftuar të gjithë qytetarët se si ka shku situata, cilat kanë qenë oferta gjithësisht koncensionit që ne si lëvizje i kemi bërë, dhe për mëtutje do të vendosim shumë shpejt. Dëshira, angazhimi, vullneti jon është që sa më parë të themelohen institucionet. Aja që i nevojitet vendit tani është kemi institucione kredibile.